Autori në një intervistë tha se vajza që e kishte dashuruar nuk e kishte emrin e vërtet Mihriban, por ky e kishte emëruar si të tillë. Si dhe tha se ajo dashuri ishte një dashuri e pafajshme, ishte një dashuri e bukur e lirë. Ta lëm të mbetet ashtu. Poeti shkruan edhe një poezi, po aq të fuqishme, pasi që merr një letër nga Mihribani të titulluar "A është e lehtë të harroj". E poeti, nga përkujdesi që mos t'i shkruaj letër vajzës së huaj, po flasim për një kohë shumë më të hershme në të cilën ata kanë një e për të mos ta lënë edhe pa përgjigje të dashurën e tij, ai vendos që të shkruajë një poezi si përgjigje përfshi letrës së Mihribanit. Këtë poezi ai e publikon në revistën që botohej në qytetin e Mihribanit. Të gjithë këtë poezi mbase e lexonin vetëm si poezi të thjeshtë, mirëpo Mihribani e dinte se ajo ishte përgjigje për letrën e saj. E në poezi, poeti ja thot kështu: A është e lehtë të harroj? Mos thuaj a është e lehtë të harroj, do të më harrosh Mihribania ime. Sa të kesh djala vajz, do të më harrosh Mihribania ime. Koha shkrihet dal nga dal, pema në deg gjithnjë nuk rri. Shumë shka që të bëjnë të më harrosh, do të më harrosh Mihribania ime. Në zemër strehohen vitet, e ndryshken kujtimet. Kjo zemër e zjarrt sputet, do të më harrosh Mihribania ime. Ditë e natë gjike thithur, e ke harruar kur je rritur. E pra mua ashtu, do të më harrosh Mihribania ime. Ditët kalojnë, dashuria zvoglohet. Ngjyra e çdo gjëjesh ndrrohet. Nëse jo sot, nesër mbase, do të më harrosh Mihribania ime. Kështu është rendi në këtë anije, të vjetrat humbasin në të reja. Jo vetëm mua, por edhe veten do të harrosh Mihribania ime.